ishte vetëm 13 vjeç kur vendosi të merrej me aktivitet fizik dhe që prej asaj dite nuk u shkëput në asnjë moment. Bëhet fjalë për Marcel Vangelin, djaloshin 27 vjeçar i cili prej 14 vitesh merret me bodybuilder. I diplomuar për menaxhim biznesi, i apasionuar dhe po aq i talentuar me garat e bodybuilding, Vangelin e ka bërë krenar duke valvitur flamurin kombëtar në garat ndërkombëtare. Në vitin 2016, ai u shpall kampion Ballkani për të rinjt në bodybuilding, në garën që u zhvillua në Serbi. Kjo ishte hera e parë që një bodybuilding shqiptar merrte pjesë në gara ndërkombëtare. Gjithashtu, në vitet 2018 dhe 2019, ai zuri vendin e tretë në garat botërore ku ishte pjesëmarrës, e ndërsa në dhjetor të 2021-shit, u shpall kampion bote në Lituani për peshat e rënda. Bravo, Marcel! Por, pak ditë na ndajnë nga pjesëmarrja e tij në kampionatin botëror të Varshavës, e nëse kanë kapur rrethet e garës dhe çfarë shpreson nga ky kampionat, do t'na i thot vet Marceli. Ambicjet e ti i mësojmë direkt tani, por për momentin unë ftoj në studio si kampionin e botës Marcel Vangeli. Mirë se vjen. Kampionët zakonisht më shëndeten kështu, a? Mirë se vjen Marcel. Ulemi vetëm përpara pak ditë, vetëm pak ditë na ndajnë nga kampionati për cilin ti po përgatitesh aq shumë. Shkon me statusin e kampionit dhe mendojnë që do të vish me... Po shkoj vetëm për të fituar, më thonë drejtën. Të kampionit gjithashtu. Po, të bëhet fjalë. Kjo garë është gara më e rëndësishme e karrierës time deri tani, sepse nëse fitoj këtë garë, kam mundësi të kualifikohem për Mister Olympia që bëhet në Las Vegas në dhjetor të këtij viti. Ku kanë marrë pjesë shqiptar të tjerë? Jo, unë jam i vetmi shqiptar që garojnë këto nivele. Dhe gjithashtu jam i pari që kam fituar një garë ndërkombëtare bodybuilding dhe shpresoj të vazhdoj të fitoj. Veç fitore urojmë. Por sigurisht që qëndron punë, qëndron pasion nga pasë së gjithës kësaj. Përpjekjet, sfidat, orët e punës. Bodybuilding është sport i vështirë, të merr pothuajse gjithë ditën, për shkak se duhet stërvitesh një ose dy herë në ditë, po nuk është e gjitha kjo sepse duhet të jesh strikt me ushqimin, të ushqesh çdo 2-3 orë. Dhe kjo bën që ta shumë kohë. Nuk bëhet dot as i punë tjetër. Kjo bën që ti të jesh me tasa me vete. Me tasa me vete ose do rish në shtëpi. Ose do rish në shtëpi. E, vetëm 27 vjeç, jetë tjetër. Po. Bën aktivitet. Jam dediku. Domethënë kam gjithë jetën time që jetoj si sportist. Pra jetë tjetër përveç sportit? Jetë tjetër përveç sportit, bëhet fjalë që mundohem, po me karar. Besoj që del koha për gjitha. Dakor, del se ti i martuar me një vajzë, shumë i vogël je bërë baba. Mendoj që është gjëja më e bukur që më ka ndodhur. Po gjithsesi kam hyrë çik halleve e ri. Kam qenë 22-23 vjeç. Halleve të bukura. Halleve të bukura, po. Edhe goca kur të sheh për shumë kështu me muskuj të fortë. Goca bo kështu si bushi thot. Bën dhe goca ashtu si bushi. Edhe ti ke qejf për shumë që vajza jote të hyjë në këtë rrugë të stërvitet si jeshe. Se di, po nëse ka qejf se jo. Nëse ka dëshirë. E kënaqti atë në kështu në kuptimin që është i sa të fortë ke babin apo. Po gjithkohë thot vet ajo, bushi më shumë i fortë. Dhe në fakt, për këtë po përpiqesh dhe ti, që ti jesh më i forti, edhe në kampionatin, pra, që pret të marrësh pjesë në Varshavë, dhe pastaj për të shkuar në Las Vegas. Aty ku nuk ka shkelur asnjë shqiptar, si kundërfeti. Më thënë, Andrea, dhe ke këto garat që kam fitu, dhe më thënë, si që ta thash dhe më parë, jam shqiptari parë që kam fitu gara në këto nivele. Unë garoj në federatën IFBB Pro League, që është maja e bodybuildingut, dhe këte janë garat më të forta, garusit vinë nga gjithë bota, kryesisht vinë kampionat e shteteve, dhe gjithmonë se cili vjen për të fituar. Po, pa tjetër, në një garë, aqë më të bërë në të tila aktivitete, nuk është tjeshtë e rëndësishme pjesëmarja. Ja, absolutisht, ja, se cili vjen për të fituar, për të bëmë të mjërë. Por cilat janë ato kriteri që duhet përmbushësht ti, për të qënë fitues tani në fund të majtë? Bodybuilding, gjëja parë që vlerësohet është genetika, është shumë sport i lindur. Pastaj shifet madhësia, simetria muskulare, thatësia,
ai që ka punu më fort, ka sakrifiku më shumë. Është shumë sport kompleks, do më thonë. Ja, ku shikojmë në disa fotografi. O, kjo është nga gara fundit, ku dola kampion bote në Lituania. Ja, vlenë theksoj që munda 4 vite rjesh kampionin e Rusis, i cili ishte pretendent për të fituar të garë. Gjithashtu munda kampionin e Gjermanis, kampionin e Singaporit, vënde shumë fuqishme, do më thonë. Dhe kur shkova unë nga Shqipëria, ato nuk e prisnin fare nga doli këtë, do më thonë. Nga ky vendi, ky vend i vogël që ndoshta edhe mund mos a njohim, mund mos a njihnin, edhe mund mos e njihnin fare. Dhe si ndihesh ti kur përballë shteteve kaq të? Unë dija që isha përgatitur shumë mirë, them drejtën, po ishte garë shumë e madhe, shumë e fortë dhe u gëzova shumë kur fitova. Patjetër, patjetër, kampion çartua, kampion bote. Tani të na tregosh a je bërë gati apo jo për kampionatin. Që ose mund të na ekspozosh trupin tënë dhe të na tregosh ku janë pikat e forta. Oke, që ose keni dëshirë, mund të ajeq bluzën, mund të mshifni. Oke? Kjo vlerësohet, në rasin tuaj, trupi, cila mendojnë që janë pikat e tua të forta? Mendoj që i kam punu gjithë muskujt e trupit. Oke, mund të ajeq bluzën? Pa tjetër, pa tjetër. Ajo është barësisht, vetëm kujdes mikrofonin. Ky është babi i fort, i, si e ka emrin vajza, kujdes, vetëm kujdes mikrofonin. Avash, avash, si e ka emrin vajza? Vivien. Vivien, ky është babi i fort i Vivienit, se besoj na e dikton identitetin ton, nga ana tjetër, me lërë mua të të ndimoj. Ashtu dhe këtu, ja, ku i kemi, vëm të beshët, okej. Të kush ka me të shof? Tani ti drejt, zërë se je në një parashitje... Në konkurs. Ani do bëjt disa poza. Që ose dhe mund na i tregosh me ndë një koment. Kjo poza quhet doppio biceps. Kjo këtu? Këtu apet muskujt e shpinës. Që ose atër duhet të rotulohemi pak për muskujt e shpinës, besoj, kam ide. Oke, në të shqip një shpinën në një. Wow, dhe publiku kampion bote, pra. Marcel, gjose mund do t'pyes në momentet që ti merë pozën e dure këto, shohë për shumë që edhe beli ytë bëhet shumë ingu, shpatullat nga anë tjetër, po ndryshon marrin zjerim. Ka rëndësi në centimetra sa duhet shkojnë gjitha këto për shumë? Jo, mjafto t'jeshtë simetri, ndukje, kuptonë? Pra nuk është se kanë vlerë për shumë gjersia, shpatullave... Jo, për para se të shkosh në një gardë në tila nivele... Më falë, prit një sekundë se ti po fletë, po duhet të të sistemoj pak edhe këtë ripin, se ka pas kam betur keqë këtu. Një sekundë, një sekundë... Ok, ta kalim shumë nga mbrapa. E reguluam dhe këto. Ka rëndësi këto gjersia, sa duhet të arri... Në këto gara, para se të garosh, dy ditë para bëhen peshimet, matjet... Ti garon në peshat e rënda, pra për sa kilogram bëhet fjallë? Unë garej 102 kg plus. Nuk ka limit peshe pasaj. Pasaj, sa kilogrami aktualisht? Tani jam 106, 107. Që je mirë, pra kur je pak mbi këtë peshatuar, është avantaj për... Po, është avantaj. Besoj që nga rrë do dalë diku ke 104, 105 kg. Në këtë garen të një do më thëmë. Dhe si arrijet që ti heqësht i kilogramët? Në mënyrë të shëndetshme, nga të rego dhe në tjerë. Me dietë, dietat e bodybuildingut kryesisht janë bazume në karbohidratet dhe në proteina. Para garës ullën karbohidratet me njërë drastike dhe mundohesh tash sa më shumë proteina, që dhe thotë mish, peshk, vez, proteinat e shëndetshme. Qartë. Dhe duke bërë këtë proces, do më thënë, bje body fat i trupit dhe definohesht... Bje pjesa e yndyrës. Po, bje pjesa e yndyrës. Qisa duhet a kesh nivelin e yndyrës? Zakonisht të ngarë, mu më shkon body fat i 2-3%, që është më por se aqë nuk më shkon do të. Nuk shkon. Po. Ajde, ajde. E vishim. Apo, si të duash? Në që se do të rish i ekspozuar në të formë? Jo, oke, më mirë për visha. Dakord, sepse... Si me thonë, puna juaj dhe ajo që ka fletë për gjithë mundin tuaj, këta musku janë. Po, trupin e bodybuildera trupin ka, ndo me thonë. Të të bëjë dhe një pytje, ti e 100% bio? Ja, do të flasim të për këtë pjesë, e dhe është bluzë. Në kuptimin pra që arrijet gjithë shka me ushqim, apo... Unë do të regojme i sinqert me ty, bodybuilding nuk ka bio. Bodybuilding përdoren suplemente,
edhe steroide. Kupton? Mhm. Është sporti i tillë që i lejon. Tash edhe shumë sporte të tjera apo i lejon siç është UFC-ja, boksi etj etj. Por gjithsesi ka një masë caktuar që mos kapin rregullat e antidopingut. E qartë, pra kush thot që nuk përdor, nuk merë suplemente, gënjen. Nuk ka shanse, kupton? Edhe në kampionat shqiptar të gjithë përdorin, kupton? Qartë. Tu është vetëm që është diskutimi, në diskutim pra shtrohet vetëm sa përqind merë, a merë të lejuar ata? Ka një sasi caktuar, do më thonë, të dopingut, që po e kalova ato, mund të skualifikohesh nga gara, kupton? Shu që ai që thot nuk merë, ka komplekse që thot nuk merë. E qartë. Të gjithë përdorin. Edhe për të mbajtur, edhe për të ushqyer normalisht të trup. Për para se të kaloj, në disa pyetje të shpejta për të duan të regor cila ka qenë, po sinqerisht, që ndoshta nuk ne ke rëfyër as njerë publikisht, cila ka qenë sakrifica më e madhe që ke vërti, nga 13 vjetë që e ke nisur këtë sport e deri sot 27? Mendoj që kjo gare të njerë sakrifica më e madhe, se motivimi më i madh ka qenë mami im për këtë sport. Ajo më shtynte gjithmonë, po fatkeqësisht ndroi jetën në janar të vitit. Dhe këtë garë tani, domethënë, po e bëj vetëm për atë dhe nuk kam qenë mirë mendrisht kur fillova përgatitjen, po besoj dia dal se jam shumë afër. Mbushëllime Marcel dhe besoj që do të jetë një forcë shumë e madhe, një forcë shumë e madhe brenda teje. E ke si një shtysa më e madhe. Një shtysa dhe një dedikim, që ose do të arrish të fitore në Varshavë, një dedikim për të. Momenti kur deri më tani jenë djerë krenar, cila ka qenë ajo herë kur ke valvitur flamurin tonë, dhe të ka mbushur më shumë, të ka emocionuar më shumë nga gjitha herë. 2016 në gara unë bënë Serbia. Ma mori, më ndja që kjo do duhet ishte. Kur shpalla kampiona atje nuk në lanë që në greja flamurin në skenë, sepse ashtu u kryu situata, nuk e di edhe sot pëse u kryu ashtu. Dhe mora për të ngrejt flamurin dhe nuk në lejun dhe bora foto në flamurin vetëm mrapa skena, sëmse skena nuk në lejun që në ngrejnë flamurin shqiptar. Po si ka mundësi, në një aktivitet, organizim, po si do që tjetë ato që organizohen e njëshin në Serb, kupton? Edhe nuk e kishin qef flamurin shqiptar, në ato vitet pakton. Edhe aty unë ndjeva shumë krenar që fitova, sëpse vëndi 2 ishte Serb, vëndi 3 Bulgar. Edhe asë një nuk i donë të shqiptare në Serbije. Edhe aty ti, një djarë shqiptar, arrin të valvis flamurin. Në pyetjet e shpejta, këshilla që më ka dhënë partnerja ime për këtë kampionat është? Vetëm fito. E mi, dakor, dakor, fito, atë e dje, dje dhe ti vetë. Bëjmë të mirën. Ndë një gjë që të njev nga pikpamja emocionale, psikologjike, jotja, qëfar të ndonë në një moment? Unë si njëri emocional, se më drejtën, po vitet e fundit mundohem të kontroloj emocionet, kështu që... E ke fituar atë? Po, e kam fituar atë eksperiencën. Dhe si Adel? Mendoj gjithmonë pozitivisht të më drejtën, është vetëm një mënyrë për të kontroloj emocionet. E, kjo është një shpreje, po si se pozitivisht, dakord, dhe qëfar i thua vetës në ato momente? I them vetës që punën e ke bo, tashi se qa do ndodhi, atë e di vetëm zoti, mi aftot bësh më të mirën dërin fund. Dakord, ti pari i par që sheh tek një vajzë është? Trupi. Trupi. Dakor, trupi. Po tani, edhe bashkëshortja jote është bodybuilder? Ja, bashkëshortja ime stërvitet për qef, s'ka lidhje fare me bodybuilding. Por duhet stërvitet gjithsesi, thuaj, e? Po, po, po. S'kishte shanse që... Jo, s'ka lidhje, nuk e di. Femrat me shumë muskë mund s'pëlqenë, thëmë drejton. Pëlqenë t'jenë fit, stërvitet, t'jenë tonifikuar dhe aqë. Qenë kene shijet e një grave publik, dakor. Tre gjërat e para që bëjt gjdo mëngjes, jam? Kardio, me qenin. Sërvitje të dy. Po, dalë këti qeni, bëj kardio me qenin, pas ta i ki gëtuj dhe a i më gjesin shpje. Po, sërvitjen, fillimish kardio në bëm pa konsumuar asë gjë? Po, vetëm muja, asë gjë tjetër. Pse duhet? Për fatë mirë, kam dhe shpje në afer liqeni që dalë direkt. Po, pse është e mirë kjo? Po, sepse kardio e esë në gjesë, ndimon shumë që ndikesh ndyrë në atë. Ndimon shumë që tonifikohesh sa më mirë. Pas kam bërë gabimun që hapër para se dalë nga liqeni. Edhe kardio që fëse bënë master, do më thënë gjatë stërvitjes, është mirë të bësh mbrapa, asjerë para, para vetëm pak në zemje. E, kuptova, faleminderit, Marcel. Kam qarë për herë të fundit. Ate që të thash, në janarë. Në janarë. Kënga që më motivon për të ushtruar fuqishëm, është?
Sërse kam ne i kongë shu specifike, më pëlqen shumë unikatili, të më drejta. E, paske. Pa, pa, pa. E paske me këngëtarin. Pa, pa, pa. Sot do t'i kërkoja falje? S'kam bu gabim e kote fundit. Jo, gabim, mund t'i keshur në haks, ke dedikuar ndoshta kone duhur. A, pa, mund t'i kërkoja qik falje gotës, se ka këto 2 mujtë e fundin, a që kam qenë gjithkohën përgatitja, nuk kam nejtë aqë sa duhet. Por, mbas... Mbas garës, jemi direkt për pushime. Për pushime me vajzën. Do të hisha dorë nga bodybuilding për... Se di, qofë se kam dëmtime ndoshta. Ka ndo një arsye në një, apo... Ja, momentalisht asë një arsye. Apo vetëm mosha. Vetëm mosha ndoshta. Kjo është një sport që ka fat, apo... Kjo sport nuk ka fat, me sa ndrejtëm. Vetëm se mbasi kalon 20 vjeç nga ronë me kategorinë që quhet master. Po, mendojnë që ja vle në momentin që mund të kesh arritur majat si... Unë mendoj që... Që pëse vazhdoj me këto ritme, do më thënë, kam përshtyme se do të rriqen pak më shpet. Masa ti ke marrë, ke studuar për tjetër gjë. Pa, pa, pa. Shtu gjë e ke të sigurt. Premtimi që i kam për vetes për këto kampionat... Duhet fitoj. Fitoria, me një dedikim, sikundër, sikundër edhe e thamë për para. Unë dëshiroj vetë suksese. Shumë falim dhe rebjeta, ishe kënesi. Dhe të presim si kampion, pof. Por tani njerëz jemi, gjithçka mund ndodh aty. Ne po shkem për të fituar. E rëndësishme është që ti t'japësh më të mirën dhe ne me zemër ta urojmë fitoren. Shumë faleminderit. Dhe të presërisht në studio. Faleminderit. Faleminderit, faleminderit Marcel, faleminderit edhe juve që na ndoqët bashk. Ju e dini ku e kemi takimin këtu në Top Channel ku ka vetëm një ftesë në orën 5. Ju falëshim.